teatri, shumë qetësore që i them rëmë. Krisit. Qa? I kam thonë një kam një teatri, të shmenan që i kam një teatri për i Krisit. Kuj? Krisit pra për i qetësore, që i vojë që i bënë e të mëmë. Ha? Që që e ka gati. Ke, jo më qetësore, si fletë ma me gojë këti. Jo më që gojë këtë, pyte. Po që carë, i fletë ti me me gojë Krisit? Jo. Thot, i ka me të hatri qetësorit. Ure, i ka me të seriosisht, gjithë i ka me të hatri, po thjesht... Jo, se konsiderojnë më fa. Thjesht se konsiderojnë më, e a thamë për mua. Se kujtë se i mos i du bëjë lojë, kështu për mua. Jo, më zëma, se du iqo fare, nëse egziston fare si karakter më. E me a ba 4 vetë, ishtu Kristi, që i ve Kristi ti? Dhe pa kuj? Ja kuj ka. A, kësho. Qetësor, mirë mëgjes. Êshtë aty në përshpi. Qetësor, je i mërzitur me mua? S'me njeth më, a? Po si u shkëpu të kjo mërdhënit? Qufo. Talinje... E, po kjo... Kjo rosa më bë fobidje në dark bëhetjen unë, e lëvisë e era dhe vinde... Po, shumë kripje. Dhe të vjen këshu, për të dhe. Ka dhe një qeshje këshu, kjo përsysh sociopate këshu. Që diçka do ndodhi. Diçka do ndodhi. Ore, vinde e si të era. Fillimi i fundit. Se njëra e ka dhe në shpirt një... Ato e vrapë se shpink. E me tika kështu. Ros perverse. Nuk e vënd në shpin ton të dlirë. Në shpin ton tolerante. Me njërës të qiltër. Kumbizotron dashuria dhe uniteti. Dashuria, harmonia, balanca.